Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi që nga ora 12:30 është në Kosovë. Ati i është lejuar që të vijë në Buroj, nën masat të ashpra të sigurisë për ta vizituar nënën e tij, të cilës i është përkeqësuar gjendja shëndetësore. Siç mësohet, forcat e shumta të sigurisë janë parë në Buroj, ku Thaçi i është lejuar t'i takojë vetëm prindrit e tij dhe askënd tjetër prej antarëve të tjerë të familjes. Nëna e ish presidentit Thaçi është liruar ditë më parë nga ÇKUK-ja, ku ishte trajtuar për 5 ditë radhazi. Siç mësohet, ajo tani është duke u trajtuar nga mjekët në kushte shtëpiake. Vizitën e Thaçit në Kosovë kanë konfirmuar edhe nga gjykata speciale. Për shkak të arsyeve humanitare, trupi gjykues ka udhëzuar sekretarin që të menaxhojë një vizitë para burgimit në Kosovë për Hashim Thaçin për të takuar familjen. I akuzuari mbetet në paraburgim nga dhomat e specializuara. Euleksi dhe policia e Kosovës po mbështesin dhomat e specializuara të Kosovës, thuhet në përgjigjen e tyre.